Pakica serbo malazeze në Shkodër ka festuar Krishtlindjet ortodokse serbe në kishën e Shën Trinis në vrakt malësisë madhe, një tradit tashme e përvitshme. Për shkak të pandemisë COVID-19, pjesëmarrja besimtarëve ortodoks të zonës së vrakës malësinë madhe, ku janë vendosur kryesisht ky komitet, ishte më e vogël se zakonisht. Pas meshës së shenjtë, famulitari i kishës ortodokse në Shkodër, At Nikola Petani, uroi besimtarët. Gëzuar edhe për shëmot festën e linjes të Zotit tonë Jezu Krisht, këtu nga kisha Shëntrinia e Vrakës, kemi festuar sot ditëlindjen, linjen e Zotit tonë Jezu Krisht me kalendarin e vjetër, sepse këtu në fshatin e Vrakës jeton një komunitet minoritet slav. Rregullat e kishës ortodokse, me statutet e kishës ortodokse, gjithmonë kemi celebruar liturgjinë hynore, pra edhe Pashkën, edhe linjen e Zotit Krisht në këtë kishë për respektin e minoritetit të jashtëzakonshëm pozitiv që është këtu në Vrakë. Sot lindja Zotit tonë Jezu Krisht është një histori jashtëzakonisht e madhe, është transformimi i historisë botës. Mesazhi fotlumtërisë së tij, kryebiskopit Anastas, ishte mesazhi i cili ishte për Krishtlindjet e Shkodrës, që duhet të jemi të fortë në besim, në qëndrim, dhe mesazhi mikut ton që vjen për vizitë me rastin e festës të Krishtlindjes, ishte bashkëpunimi midis besimtarëve, midis shpirtave të besimtarëve, lidhja midis Zotit me njerëzit, qëndrimin pozitiv në besim. Në kishën e Vrakës morën pjesë edhe besimtarë musliman dhe katolik, por që janë pjesë e pakisave serbe dhe malazeze në Shkodër. Famulitari ortodoks tha se kisha ka dyert e hapura për të gjithë, duke vlerësuar harmoninë ndërfetare në Shkodër. Kisha ka 2000 vjeç që është e hapur për të gjithë njerëzit. Ne falenderojmë edhe ato persona që marrin pjesë në që na urojnë në festat tona, ashtu si ne marrim pjesë dhe në urimet e komuniteteve tjera. Mesazhi im si prift është kisha është e hapur për gjithë dhe falenderojmë gjithë ato që vinë me në urë në raste festash. Kryetari i Shoqatës Serbe në Shkodër Rozafa Moraça, Pavlo Jaku, u shpreh kritik me qeverinë e cila nuk ka zbardhur ende aktet në ligjore të ligjit për pakicat i miratuar 4 vite më parë. Një diçka nuk e lëviz akoma, tash 4 vjet është miratuar ligji dhe aktet në ligjore akoma nuk janë realizuar të gjitha dhe ato që janë miratuar akoma nuk shohim domethënë gjallënin reale të aplikimit tyre në praktik. Mesha e shejt në kishën e Shëntrinis në vrakt malësisë së madhe u kremtua nga Predrag Shtepanovic, prifti i kishës ortodokse serbe në Podgoricë. Kjo fest kremtohet për çdo vit në atë kishë nga Komiteti Serbo-Malazez, që është i vendosur në Shkodër.